nisim emisionin e mbrëmjes me tregimin e radhës. Përshëndetje, është ndjesi e mirë kur arrin në një farë moshe suksesin e punës tënde. Kështu edhe unë arrita që të shohi suksesin dhe mirësin e punës sime një ditë. Unë jam një zonjë e punësuar dhe kam dëshirë që të jem e përkushtuar ndaj punës dhe detyres që më është besuar. Dhe kam harruar që është koha të mendoj më shumë për vete. Është koha që të kem familjen time, por unë kam harruar veten mbas karrierës sime. Nuk jam e vetme, kam shumë shoqe që kanë mbushur të vitet që duhet vendos ose ta lënë përgjithmonë veten në shijimin e karrierës e që mendojnë për jetën. E shoh kohën e fundit gjithnjë më shumë më bjen ndërmend për veten se si do vej puna ime. A është interesant të kem vetëm karrierën apo të kem edhe familjen? E kam vrejtë që disa koleg apo shok të njohur kanë ba një hap që të kenë me shumë shoqëri me mua, onë disi jo jam larguar. Tani me kujtohet ato, por tani ato kanë familjet e tyre dhe i shoh të gëzuar. Dërsa unë kam njës të mendoj sidomos në mbrëmje, që mbyllen në shtëpi e vetme dhe shoh vetëm 4 murinjët e shtëpis. Nuk ka gjallëri, nuk ka dëgjova këshillat e mamas që më thoshte, gjeje ti ke se do mbetesh vetëm. Por unë jo, mendoja që do kem prindit aty për gjithmonë, por ja që iken edhe ato, e unë tani flas me murin e shtëpis. Ndoshta është te për të them që isha një ndër vajzat më të bukura të shkollës dhe një ndër vajzat më të bukura të fakultetit. Kur kisha në atë kohë gara për mis të qytetit, zëja vendin e parë. Por ja që s'me vlen asnjë sen ai titull. Moshatarët e mi e kanë gjetur partnerin e jetës, ndërsa unë jam në kërkim, po ku të kërkoj akoma se di se vitet kalonin. Nga angazhimi për punë, një ditë mundesh të udhtoja larg se kisha disa detyra. Dhe një ditë po udhtoja me tren dhe isha në kupe vetëm pa asnjëri. Thash me vete, edhe këtu kam fatin të jem vetëm e s'kam me ketë shkëmbejt dy fjalë. Në një stacion hyri një njeri, por që ishte edhe ai mjaft i moshuar, të 50-at, ndoshta në atë kohë mendova. Që të jem e sjellshme, kur hyri i busqesha dhe më erdhi mirë që dikush së paku do jetë aty në atë kupe, mos të jem krejt e vetme. Skaloj shumë kohë dhe mu afru afer dhe më thot që zonjë kam disa fruta dhe pak verë konsumon së bashku. Kalon rruga me shpejt. Rruga kalon të ne nisme biseden dhe një kosisht konsumonim fruta dhe verë. Rruga ishte gjatë dhe duhet utuar të natën që të arrija ku unë doja. Dhe kështu nisme të kalonim në një bised më të këndshme. Dhe ishim pak në ndikimin e rrugës dhe verës. Ishte i ulur pranë dhe në një farë kohë ndjej dorën që po afrohet dhe për çudi as që bërë ndonjë hap që t'ja ndryshoja drejtimin, por e lash të vepronte çfarë kishte menduar. Filloi t'i punsoj edhe gishtat, basi mi largoj në një rean dhe tani gishtat veç po punonin. Se kisha ndjer atë veprim që prej kohësh, se s'kisha pas kohë se doja karrierën. E tani po më pëlqente, e lejoja të vepronte një i moshuar
që as që e njëja dhe as që e kisha par ndë njëherë. Aq mirë kujdesi sa që punsoj edhe mikun në një farë kohë dhe unë as që mendoja apo isha në gjendje të mendoja se çfarë po ndodhte. Akoma s'kishim arritur në vendin ku doja të shkoja dhe i moshuari doli duke ma lënë një cop letër me emrin e tij dhe numrin e telefonit. E mora në dorë dhe e vreta dhe mendoja, po për çfarë ma dha këtë letër? Ç'më duhet mu? Desha ta gjuja për dritares atë cop letër, po nuk e di se si e futa në çantë time ashtu kotë. Mbaroj udhtime dhe unë arrita të mbarova punën shkisha dhe u ktheva përsëri karrierës sime. Pas disa diteve, mbas udhtimit e që isha në punë, diçka nuk isha siç duhet. Dhe kisha si temperaturë dhe të vjella. Mendova që ndonjëri e ftofur e stine si zakonisht dhe vazhdova pas nga dy ditve pushimin të punoja përsëri. Kaluan edhe disa muaj dhe unë nisa të kuptoja që diçka po ndodhte dhe diçka kishte ndodhur atë mbrëmje. Diçka kishte ndodhur dhe ajo tani është këtu me mua në mua. Kaluan edhe disa muaj dhe unë u bëra nën për herë të parë. Siç është zakon tek ne, nisin ato bisedat jo me ke e jo kush është dhe dikur edhe vetë u mërzita. Dhe një ditë mua mu kujtu që diku e kam atë cop letër nga i panjohuri. Vendosa sa të kërkoj edhe dikur e gjeta. Zdia çfarë të veproj, atë ti tregoj apo jo, e çfarë ti tregoj, çfarë do kem më shumë. Pse ta di, prap mendoja, pse mos ta di që ai diku ka një evlat. Vendosa t'i tregoja dhe pas një dite ja arriti në adresën që i kisha dhenë. Nisen biseda tona si që dihet edhe i them që s'ke kur farë detyrimi, ndaj me se jam vet e aftë të vazhdoj jetën. Në atë moment u largua, por ishim në bised shpesh se si është e rritë e kësi bisedash, do në të dite për evladen e ti. Dërsa bisedat pa punve nuk ndalonin gjithë një sile në vëmendje sjela ime. Me këtë të panjohorin fillume të njëheshim më shumë, derisa një ditë me tha që ai ishte vetëm dhe ashtu s'ka asnjë pengesë që të vinte tek ne të jetonte në shtëpinë time. Ashtu u ban edhe tani jemi bashkë dhe jetojmë në një shtëpi. Por mendja nuk më lëhiqet nga koka se kush isha dhe kush jam, vetëm që pata karrierën në vend të parë e jo veten time. Dhe kjo sjellje ime e dikurshme është rezultat i kësaj që po jetoj me një të moshuar që është më shumë se 50 vite më i madh se unë. Edhe pse akoma bisedat të pa punve dëgjohen, nga një herë se paku u paksuan tani. Shtu e them unë juve, gocave të cilat janë si puna ime. Ma mirë as një fjalë, mendojni vetë dhe veproni si të doni, por karriera nuk është gjithmonë. Faleminderit që na ndisni.